Brenda një kohë të shpejt, zona turistike e Talës në njësinë administrative të Shënkollit në Lezhë nuk do të ketë më probleme me furnizimin me ujë të pishëm. Prej muajsh po punohet në ndërtimin e ujësillit të ri në këtë zonë dhe punimet po ecin me ritme të shpejta. Aktualisht ndërhyrja është përqendruar në hapjen e rrjetit të kanalizimeve dhe shtrirjen e tubacioneve ku ka përfunduar mbi 80% e punës. Administratorja e njësisë Shënkoll Lina Guri thotë se ky investim garanton furnizimin pa ndërprerje me ujë të pishëm të gjithë vjetë bregdetarët të Talës dhe 5 fratrave të kësaj njësie. Në njësinë administrative Shënkoll Lezhë po bëhet një investim mallor i ndërtimit të ujësillësit të ujë të pishëm. Në këtë investim përfshihen 5 fshatra dhe via bregdetare e bregdetit Tale Lezhë. Këto fshatra janë Tale 1, Tale 2, Alk, Gryklumi 1 dhe Gryklumi 2. Është një investim që siguron cilësinë e jetës banorëve të këtij rajoni dhe furnizimin me 24 orë ujë të pishëm. Inxhinieri i firmës zbatuese të këtij projekti Ergis Topi jep detaje dhe flet për ecurinë e punimeve të këtij investimi. Ky projekt synon përmirësimin e jetesës për banorët e zonës si dhe për zhvillimin e turizmit në zonën bregdetare. Deri në këto momente është kryer pjesa më e madhe e punimeve, diku tek 80% e tyre. Dhe në këto momente jemi duke u marrë me shtrimin e linjave për lidhjet familjare. Ky investim mjaft i rëndësishëm ka vlerën e 657 milion lekëve, ndërsa projekti është parashikuar të përfundojë brenda 48 muajve.